Чак-чира. Па ты эту кшира. Аж кому... Përshëndetje njësh, pësoj që jeni kajtë mirë, mi se vini në kanalin tonë. Ne jemi Couple Learner, inuar sot nuk është. Kjo do më konë që e kom me hongër një prank, kom ja këthy prankin që më ka bukë për flok. Që më ka fonë, jem ka dukë nëse flok edhe trosh. E sot kom ja këthy prankin. Ideja është që e kem një ide me bu një video, me shku me këqyre se që shetjeni ju kina kalcun story, kina shqit kjerë një vjetër. Ta shkishe përshkuj me këqyre një kërë. Trije ju morë me vete që të sene, amo, ideja jem është në qatë ku që jenë në kërë të ingjizu e të fuj, unë e du me njës me gjeluzu e me thonë, pse pe këqyre që të vemen, e ta këqyre se që shoka reagon, edhe që 2-3 net që shto jam ka i thonë shumë bëje të këqyre femna, shumë bëje të këqyre kështo, e ta shti shpresëm që komu bu pranki shumë i fort e kina me tranurin orën. Pse me majt? Po e mas ne kena thon hajt pse mes me shit pëshese. O që ashtu, asë së bon. Kere ne kena shit shko që për qef se kena pos. Jo, ne se kena shit bash për qef, po kena shit se i ka po do kilometra. E ju kalzojmë se... One po kom qef ish mi ju kalzojmë se kom blej patika të reja. Air Forza, për s'kom blej e me po. Falimderit. Falimderit për shikimin, falimderit. Edhe vishë dishka ku me bo një video ekstrem të fort kjere gjitho pjesë jashtë. Edhe në fund me ka dzu se qëpa kjere është. Nuk e di, nuk e di. Edhe, që shdo pra? Shihemi pas pak. Së për fërë, më t'i kur që? Së për di bësha me fërë, t'i qysh. U sa më bukër ka vërshqe që i ka. E pëse një me e ka këqyrë kritë kuhën femna? E të një që do. Jo, pa shonë i zotë në ollë. Pëse? A dhe djetë këmë thonë. Së në bashkë stelë pa dolla. Po jo, pa dhe djetë këmë thonë të qyshë edhe pare, zë dvrejtë a vishë hajtë. Shë qërë zotit bom video dhe shë vetë mësë në i vete. Po dhe pëse po këqyrë? Bif ke njerës të këqyrë. Jo, nuk ka e vërtit, ti krit, edhe dje... Jo, edhe dje krit ku në bishë femë. Atë marë, po është familje, nuk qërëshe. Shka të është e kleva kry që anej që e shika të jetë, ku këna të e këqyra? Po e pëse gjithë bashkë të qika të këthën kryt? Krua, pe. Ja, sa e vërtit, ti gjithë vë qika të i këqyra, edhe kur ti këqyra që shto banë? Bolla forë, kërë. Që shto banë? Jo, së rezisht edhe djetë, ku më vrejtë shumë për më bëjë nervës. Së rezisht e ku më të trej. Ma brebet ma, së së rezisht e kam bëjë nervës. Se 2-3 herë të këqyra. Jo, da bje për të bëjë kaj thëmë në të këqyri. A i bëdo ala? Se jam bëdo alë, po vëqë vetë më shkojnë si pëli dhe se jo që me nëjë nëjë sound. Që pra në qëta o këqyri. Kjo ma shko. Pa dhe. Jo, po që për shamë vëqë për bjen fjalla. Dje, kritë ku hën këqyri shë femna. Bre? Që e përshani, haj bom be që s'këqyrë, bom be, edhe ylli përshamë dhe thët që ti këqyrë krejtë kohën. Jus, pa i be që s'këqyrë, se këtë njerës t'këqyrë. Po jo, po ti këqyrë ndryshe, femra ti këqyrë ndryshe, se ki qef mi këqyrë. Jo, po. Që bile bile ndash me dita pëshem, ti menen që e këqyrë në ku me ditë qysh, a unë e be po të baj as një ftyrë, dje se këm kujtohet që ka pës në po. As di ku në kundi. Ja, heq. A, mas një, a di shka me e fort është ambjen mune me, që ku ndosht në thonë dje. Kur ti sheka i herë në rrugë, a që përshemo pi bjen fjallë në snipe, sa me i ka bu mi po në Instagram, a në i sen, a pet të kujtohen e kina po që atje, që atje. Unë të në jam të kujtohen. Po jo, për shumë palje dje, krej kohën këqyrë. Ja, zë bëbje pash familje, nësë më një. Jo, së rëzisht e kom shumë palje, për më bë nërvaz. Së dhe yli ka thonë që shto. Pa, më shumë. Mësë me këqyrë.
që kërhau, kë farë majmuni edhe keshi bile. Kush? Qa jo, pasha një zot po, jo valoj po. Kanë unë se posh, valoj. A ja, hitë se po. E ku e ditë që a femen mas të se këqyre, Pol? Njerëve që e posh të jetë, po të këqyre ati mas po, a pëshe që këqyre krejtë kohën? Që, përshemu që atë moshkë dhe nasë që e këshe po, a pëshe? Që ata është djallin që e këqyra shumë, thonë e qatë plakën që ja, së është e vërtet, nuk e vërtet. A, të më bëj, pashma. Ja, dhe krejtë kohën dje, par dje ki këqyra femna. Shumë për më bënë nervës. Shumë, Kur këqyri jo në njerës, hajtë kalë zëmë drejtë, pëse për rranë? Hajtë bëmbi, a këqyri jo në qësh këqyri të ja? A këqyri jo në qësh këqyri të ja? Ha, tu do kësi femën ashka? Ti menuve që është një femën që ajme flukë të gota. Ikë me poshtë të sërë, së kom një në formë një. E kjerën ku i ka do me lojnë? Sori, ka një ikë në vlog ma? Në vlog ma. Shumë një kam bërë nervës, edhe yllim ka thonë. E, të sajtë. Ku, vito, femen, deshte mi janë që. Normal, ladies first. Jo, se një me, edhe djembe kur nuk e arshon. Kur, ma e që. E pse femnave po? Pse femnave në gjëna, të ti në vëzit. Po, a? Jo që të s'ku dzonë, nuk u dzonë. Që ku e kja to? Që shtu mja, unë jam të këshirë kjera. Që e lesa o ka të shtim, hajde, hajde. Se burri jem vish më kon femën të kish këqyrë se qështë të dhe. Vitë se ke femën. A dhe adisham ka thonë në yllë e dishka. Rinori po këqyrë femëna, mas në thash po bre, tha po, si do mos që ato që pivozit që në golfin pe kalfshin. Pse mëre? Për shka mëre? Po jo po qëre, bishë shka thëmë. Jo, menoni krejt shka të full. Më thonë që aja hungri një motive, për një ma menoni që aja ka hungri në qatë. Po adin që... Më që që të karon, adin një adjen, dje, ora për skjene. Ani, ani. Po hajtë kalëzëm di shka drejtë. Kujna kon këllë, që atë që tu i dhënova për një me. Hajt kalëzëm drejta ki këqyrë femna. Jo. Pse përra? Ti mu ma bëjshë vikë për më të ngutës ti. Kur, bra? Ma i bërë pash fajnë e ti. Edhe ma lifët i ma në ma. Po normal që i ma i men, nëri nërë se djetë vrejta që i ka këqyrë hajt. Thash të tre herë. Iiii, më së më lëdhë. Atë qëtu? A qëtu? I ka ma vërë ndorë. Qëtu? Jo, mos këshu më femë në paljede. Sërës është për e kom? Pa njerë. Pa njerë. Kuj ka do me hinë gjithë ka falë? Më shumë mjëllë. Shkojnë. Edhe hajmë në Islandë të të. Jo. Në e torte, më në në Islandë. Në torte, vëndë. E i këshirë që atë ndëja. Cële? Ku janë? Do? Ma bre, mos këqyre. Ti vetë më bështine. Se? Sa su i por. Ja, ti i këqyre para se më për. Ma bre në shumë. Ma, nore. E ti në që gjumë? Jo, preti dhe pak. Pa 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 pa. Tartufo. A mësi ka menën që jem të buaj gore o në nëjësa, në? Baj, las kapeta jo, si më ka menën që ka menën i gore, po sanë se më të buaj që. Bën i beqë se të këqyrë. Jo, i këmi këqyrë i këqyrë njerës. Po si këqyrë i menej menem. Ani ma pisodët s'ki me këqyrë. Po dhe? Po s'mëra në vetë më shkom krytë. Jo, rejt drejt. Gjellë vish me këqyrë njerës i s'mund. Po ti kri kom vish femna po këqyrë. Qe, ma është dojë që i shumë këqyrë. Ti femna me pa i arshë në rrugën. Ti femna me pa i këqyrë të majnë. Po, nërmal. Po, shka nërmal. Po, a e marsheve? Ja, marsheve. Se fem në të dimë vëzit që është mirë. Nuk o vish për vëzit në dhe në zebra. Në zebra. Zebra, Allah, kërë dhe jashme vish në kërë.
pushtësim do këtë farë. E, që ashtë ta. Ja, vish femnët, se dhe femnët kur po jenë të këshi, ja, ploka, si në shë. Arë të rajnë, sërë më rambe, këtë dhe arë. Bet mësëm shërda për që tash sëm të këshirë kërkon mësëm ljel. Mësëm vërtet mërmu që tash. Po që këshirë, që këshirë. Po ti e të këshirë. Shka mutin me bo, ku a mi qëti sytë në bëdha. Fërbodolle. Mësëm për shnirë, man. Ka doli mërë par njerë i smut. Mësëm e këtë mësëm e të tha. Mësëm e life e të fojë. Qa dhe qëto i shirë. Po, krejt, mi këshirë, krejt. Ej! A mu i dhënove që të asha? Për me e kjo? Ma, nalo. A tja vazhdojmë video së asha po bëjmë? Vazhdojmë. E nërbëza? E vahet fal. Nësa? Shumë të? Okej, qëta është jena të shku me pikofe? Edhe Rinar dërstë me thonë të shku. Qëmë? It's a prank! Qëtë thash është të kërtanë? Musë më idhënu, janisë dhe më më idhënu. Ani, it's a prank. Deshta mu ta bo një prank, është po gjelëzë e po bona nervës, po zdesha asë që më thonë se hitës ma njënë. Dhe dhe djetë këmë thonë për hajtë adin, mësë më mamë nusë atë me, në ndë. Hajtë bebë, ka uzonë kone këqyrë për veç meja. Këqyrë televizion. Ka ho zhjemen, mësë më idhëna. A diti që ke prank ka dhe drejtë? Kërë në? Palilje! Po bashkë ato e që e tha ti, sa adin kështu që e bune, thash hajtë bashkë që tash për janisi. Kur se di që që ka mu të bune. A mu se rizisht rejnore e ka zanat shumë e këqyrë njerës. Për një me shumë krytë rahat nuk i rënë pa bu qështu, krytë kohën. Shumë interesa. Thash e për që ata one muj mirë mi a bu, kështë pse po këqyrë femna. Ky s'kish mujtë mu më më thonë, se one kur në këqyrë njerës. Edhe që ata, se one këm dash me bo kishë po këshirë e dje me ti më më thonë, po së funksionaj këtë qysh. Edhe thash hajtë për bëqit me. A të pëlqej? Jo! Përni me? Mirë, bë shkër një ishka i manja që e të bo video në spa. Po deo në theshë se se mërvesh se puna që jena të e bo video në tjetër, po që ata shumë logiki. Pranki jam o maj port, unë jam prank majster të jetë. Buuu! Se ka ma shumë, ka ma shumë prank kanë kryu, ne? Që ka mu të rëshu një ka një kështu se, pju, si djetë. Pësë më kaldova bejsh, a dalë në qysh më bukër në video. Pësa ke që i dole? Në zdi. Dalë pa kontrol. O, me shumë ka ma për të guë, jo? Zdish asë qysh më janis prankit asë sen. Heq. Atë videon, për kërë. O që ato vishë hajtë këmë dosh me busa më të buqet prank, se ju që këmë dosh qështë me buqet video. Jena këthyl që ta shena të visho, që i pina bujt edhe për që ata për vazhdojnë fill, rejnore jo që të cu, edhe s'mu ka edhe një ma. Edhe shoutout i por, shkom për... Dina Manaj. Faleminderit shumë për komentin tënë, edhe shoutout i dytë shkom për Jehuna Abdulli. Faleminderit shumë edhe për komentin tënë, faleminderit për çdo koment. Faleminderit për këtë komentet. Nes, lo që kështë pak kësë jam në vëtër. Nesë ju ka pëlqyer që kjo video, leni një like. Nesë që ka pëlqyer një zilën like. Subscribe, edhe me dhe zilën. Edhe shpesun që ju ka pëlqyer që kjo prank. Nesë keni ma shumë ideja, edhe shumë ma shumë sene. Lërë shkruni në komente, në gëzoni për gjitho komente, edhe shihemi herën tjetër me ma shumë video. Mos harroni, we love you!